Duke theksuar të drejtën e çdo kujt për të protestuar, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj kërkoi nga protestuesit në bulevard të zhvendosin çadrën e tyre për të dhënë kështu një zgjidhje trafikut në kryeqytet. Më vjen keq, sot kemi pasur disa probleme me trafikun, sidomos me dy linja kryesore, me linjën e Tiranës së Re dhe me linjën e Kopshit Zoologjik. Kjo do të thotë që i gjithë projekti ynë për të futur më shumë autobuz fizarmonik, shfaq disa problematika. Autobuzat fizarmonik nuk mund të futen rrugicat e ngushta të bllokut për të devijuar bllokimin që ne kemi në bulevard. Megjithatë, po bëjmë maksimumin që teksa protesta vazhdojnë dhe mban bllokuar bulevardin, ne t'ju kërkojmë qytetarëve durim edhe mirëkuptim. Jam shpresë plot që ndoshta do kemi një mirëkuptim dhe nga bllokuesit e bulevardit që ose zhvendoset çadra tek lulishtja e piramides ose në një hapësirë tjetër që të paktën trafiku autobuzëve mos të bllokohet në mëngjes. Deklaratën Velia e bëri ndërsa inspektoi shërbimin që ofrojnë autobuzet e linjës I Shuzina e autotraktorëve deri në institutin bujqësor.